Shikues të ndëruar, mirë se takohemi në ditarin e natës. Për gjatë minutave në vazhdim, do të keni mundësi të ndiqni zhvillimet kryesore që janë veçuar nga desku i lajmeve. Në Vjenë pritet të nisë procesi për mbështetjen e Ballkanit Perëndimor në projekte të mëdha infrastrukturore, si autostrada, hekurudha, modernizimi i rrugëve ekzistuese, por edhe shumë projekte tjera. Mirë po agjenda Kosovës në këtë samit ende është e panjohur. Zyra e kryeministrit vazhdon të mos komentojë asgjë rreth kësaj çështjeje. Autostrada Nish-Prishtin-Durrës pritet të jetë njëri prej projekteve më të mëdha infrastrukturore, për të cilin do të kërkohet mbështetje financiare nga vendet e Ballkanit Perëndimor në samitin e Vjenës, që do të fillojë punimet më 26 gusht. Për këtë projekt do të diskutohet në ditën e dytë të samitit, por në panel nuk do të ketë përfaqësues nga Kosova. Aty do të diskutojnë kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, ai i Serbisë Aleksandar Vučić, komisioneri i Bankës Evropiane të Investimeve Werner Hoyer, Komisioneri Evropian për Politikë Evropiane të Fqinjësisë dhe Negociata për Zgjerim, Johannes Hahn, dhe Presidenti i Bankës Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim, Suma Çakrabati. Zyra e Kryeministrit për Katësish zëdhënësi Arban Abrashi dhe Valon Murteza Evlora Dumoshi, këshilltar politik të Kryeministrit Isa Mustafa, nuk kanë komentuar pse Kosova nuk mund të jetë përfshirë në debat. Në një email të përbashkët, ata nuk kanë kthyer përgjigje as për qëndrimin e Kosovës në raport me ndërtimin e autostradës që kalon nëpër territorin e saj. E gjitha që dinë qytetarët e Kosovës, është ajo që ka bërë të ditur kryeministri Mustafa rreth autostradës deri në Merdare. E financohet mundësisht me mjetet bashkimit evropian, po thonë mundësisht sepse ekziston disponimet, por sa do të financohet, cilat do të jetë shumë akoma nuk e kemi përfunduar. Për ndërtimin e kësaj autostrade është vendosur në takimin e 7 nëntorit në Bruxelles në nivel kryeministrash midis Kosovës dhe Serbisë. Në atë kohë Hashim Thaçit e Ivica Dačić të ndërmjetësuar nga Ketrin Ashton, përfaqësuese e lartë e Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme. Po kështu të dy palët do të ngrenë një grup të përbashkët pune, i cili do të përgatisë një studim të fizibilitetit për autostradën Nish-Prishtinë. Atë kohë ish kryeministri Hashim Thaçi, aktualisht zëvendës i kryeministrit Isa Mustafa, pati thënë se vazhdimi autostradës së Kosovës nga Vërmisa në drejtim të kufirit me Serbinë do të financohet nga Bashkimi Evropian. Liderët e Ballkanit Perëndimor do të takohen në Vjenë më 26 gusht në forumin e dytë të samitit të Vjenës, i cili do të organizohet nën kujdesin e kancelarit austriak Werner Faymann dhe asaj gjermane Angela Merkel. Në përfundim të samitit, kancelari austriak Faymann dhe kancelaria gjermane Merkel, përfaqësuesja e lartë për politikë të jashtme të BE-s Federica Mogherini dhe kryeministri serb Aleksandar Vučić, do të dalin në një konferencë të përbashkët për shtyp. Kryetarët e komunave veriore të vendit kanë vendosur që të organizojnë një konferencë të donatorve me synim që të nxisin investimet në këtë pjesë, por problemet politike kanë bërë që Mitrovica të mbetet pa mjek dhe pa shumë kuadro të tjera. Sa i përket kthimit të shqiptarëve në pjesën veriore në mesin e muajit tetor, do të prezantohet një plan operativ. Komunat veriore të vendit do të organizojnë një konferencë të përbashkët të donatorve. Një koqedi kësaj konference do të jetë Mitrovica Veriore, por kur do të mbahet kjo konferencë ende nuk dihet, nga se organizimi i saj varet edhe nga zhvillimet politike për dhe dialogu Kosovë-Serbi, konkretisht themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ne kemi të një plan që të bëjmë një memorandum përbashkët me pjesën e veriut që të thrasëm një konferencë në donatorëve, kështu që jemi të bëjmë një proces të mirë, që unë nuk e kam asë një vrejtje në asë një kryetarë të komunave të veriut, por, sinqerisht për i thamë, e ulim edhe bisedojmë për gjithë së në sen i cili është në interes të qytetarëve. Kryetari Batiri ka pranuar se në takimet që ka pasur me kreret e komunave të veriut, gjdoherë ka pasur tensione, por se janë munduar që të stabilizojnë gjendjen politike në Mitrovicë, nga se kjo ka shkaktuar shumë dëme në zhvillimin ekonomik. Pra ta ju njike dhe njëzët e intelektual nga Mitrovica, ne kemi spitalin në cili është regional atyre që kemi munges kodrave dhe kodrat i morën prej Prishtine për arsye se njerëz intelektuale kanë shumë Mitrovicën, sepse Mitrovica që 15 vite pas luftës është duke u përbollur me tensione politike dhe gjithdoherë ka pas kriza edhe kanë qëtë vatër të krizave Mitrovica në tërsi sa i përket Kosovës. Bahtiri është pjesë edhe e Komisionin Ndërministror për këthimin e të zhvendosurve. Pjesë e këti komisioni janë edhe Dalibor Jeftić, Minister për këthim dhe komunitete, Lubomir Marić, Minister i Administrimit të pushtetit lokal, kryetari Mitrovicës së Veriut, Goran Rakić,
dhe dy përfaqësues të shqiptarëve dhe dy të tjerë të sërbëve. Ky komision pritet që në mesin e muajit tetor të dalë me një plan operativ për kthimin e shqiptarëve në pjesën veriore. Je kemi regjistruar të gjitha shtëpijat të cilat ka qenë shqiptar dhe i kemi dërguar, janë të bëjë planin operativ për të ndërtuar ato shtëpi dhe me certifikuar se a ka qenë vërtet të gjitha ato dhëna të cilat i kemi quar. Ne dhe po shpresojmë, është një afat 3 mujor, sila do të dalëm me një konkluzion përbashkët për ndërtimin e shtëpijave edhe së dhe të shqiptarëve. Kurse sa i përket shpërbërjes së mbrojtjes civile, kryetari Batili ka thënë se duke mos qenë pjesë e tij, nuk mund të jap shumë detaje, por ka thënë se çdo mënyrë institucionale e inkuadrimit të këtyre pjesëtarëve është në rregull. Sipas tij, çdo kush që përfaqëson institucionet e vendit, pa marrë parasysh nacionalitetin, por që respekton kushtetutën dhe ligjet e Kosovës, do të ndikojnë në stabilitetin e kësaj pjese. Dhënje kompetencave ekzistuese, Asociacionit të Komunave Serbe do të mund të kishtë ndikim në vetë qenje në shtetit. Andaj një gjë e tillë nuk undërshtohet vetëm nga opozita, por edhe nga njësit e rrethanave politike në vend. Java e arshme mund të jetë vendimtare për formimin e Asociacionit të Komunave Serbe. Kjo tem ka shtuar debatet të nxehta brenda vendit se a duhet të ketë kjo asociacion kompetenca ekzekutive apo jo. Milazim Krasniqi, profesor në Universitetin e Prishtinës, konsideron se kjo asociacion është duke u krijuar për integrimin e serbëve në shoqërinë dhe shtetin e Kosovës, si dhe duke i parë zhvillimet dhe ngjarjet, nuk beson se do të ketë kompetenca të mirëfillta ekzekutive. Në të kundërtën, sipas tij, do të kishte shumë implikime serioze për ekzistencën e shtetit të Kosovës. Në situatën komode, relativisht komode, që ka qeveria Kosovës, edhe në partneritet me bashkësinë ndërkombëtare, nuk besoj se ajo ka nevojë që të bëjë koncesion në këtë drejtim, aq më tepër që enklavat me ekzistencën e tyre deri tashme kanë qenë faktor i jo stabilitetit permanent Kosovës. Edhe shefi i Departamentit të Shkencave Politike dhe profesori Universitetit të Prishtinës, Afrim Hoti, thotë se është normale krijimi një asociacioni në kuadër të komunave me shumicë serbe, por ky asociacion nuk duhet të ketë kompetenca ekzekutive, pasi kjo mund të kaloj nga një shoqat në një mini qeveri dhe parimisht mund të kaloj nga enklavat të Kosovës në esklavat të Serbisë. Hoti shton se këtë ngjarje po ndodhi në kohën kur Serbia si vend kandidat për Bashkimin Evropian duhet të definojë rrugën e saj dhe me këtë duhet të definojë edhe territorin e saj. Ky asociacion do të formohej me kompetenca ekzekutive. Ndryshimet kushtetuese do të ishin të tilla që kompetencat që deri më tani janë pjesë e kushtetutës do të bartëshin në statutin e Asociacionit të Komunave Serbe. Me qëras Republika Serbisë do të arsytoj para shtetasve kosovarë të përkatësi serbe, në kuptimi që ne po ulem në Kosovë, po me gjithat me një mini shtetë ose me një qeveri. Edhe profesori tjetër Fadil Maluku konsideran se synimi i Serbisë në përmjet këti asociacioni është të marrë disa kompetencat të cilat në të ardhmen mund të jenë të rezikshme, që mund të dërgojnë drejt federalizimit apo rastit më të keqë drejt bosnjizimit. Sa ishë antari Komisionit Qendrore Zgjedhore, me faktin edhe aktin e hiqjes simboleve, kam parë si rrezik që ky është një synim strategjik i Serbisë. Profesorët universitar pajtohen në pikën se asociacioni nuk guxon të bartë kompetencat të cilat do të prekin sovranitetin dhe kompetencat centraliste të një shteti modern, pasi kjo do të ishte një rast pa precedent edhe në teorinë e demokracisë. Presidenti Amerikan Barack Obama ka ftuar kryeministrin e Kosovës Isa Mustafa që të merë pjesë në samitin e liderve në New York. Ky samit do të mbahet me 29 shtator në selinë e Kombeve të Bashkuara dhe në të do të diskutohet për të arriturat e shteteve në luftën kundër ISIS-it dhe ekstremizmit të dhunshëm. Autoritetet kosovare kanë muhuar që deri tani Kosovat ke qenë cak i ndonjë sulmi terrorist, mirë po shqetësues mbetet fakti që nga një vend i vogël si ky të shkojnë mbi 300 qytetar për të luftuar për krah formacioneve të ISIS-it. Kryeministrit Mustafa ftesa i është dorëzuar para pak ditësh nga ambasada SBA-ve në Prishtinë. Policia Kosovës sot është marrë me njerëzit e drejtësisë. Në orët e mëngjesit e kanë arrestuar prokurorën Vahide Badivuko në ndyshimin se ajo ka keshpërdorur pozitën zyrtare duke pranuar rishfet. Në pranga kanë rënë edhe dy ndërmjetës të saj, përsa kohë që një tjetër është në kërkim. Prokuroria për krime të rënda, Vahide Badivuko, ka përfunduar në pranga në orët e mëngjesit.
Ajo është arrestuar nga policia e Kosovës në ndyshimet se e ka keqpërdorur detyrën zyrtare duke pranuar rishfet nga palët. Me urdhër të një prokurori special, policia i ka arrestuar edhe dy ndërmjetësuesit e saj, ndërkohë që një tjetër vazhdon të jetë në arrati. Të arrestuarit dyshohen për veprat penale. Marja e rishfetit sipas nenit 428 paragrafi 2 të Kodit Penal të Republikës së Kosovës. Keqpërdorimi i pozitës apo autoritetit zyrtar nga neni 422 paragrafi 1 të të njëjtit kod dhe ushtrimi ndikimit si pas nenit 431, paragrafi 1 lidhur me nenin 31 të kodit penal. E pandehura Bativuku dyshohet se ka marrë shvet për t'i liruar disa vetura të sekuestruara në një lënd penale të cilën ajo ka pasur në hetime. Ajo pretendohet se ka kërkuar rishfet në shumën prej 22.000 euro për mes ndërmjetësuesve dhe pas dorëzimit të shumës në fjalë, si prokurore e rastit ka përpiluar kërkesen për lirimin automjeteve. Të shtunën në mbrëmje gjatë një kontrolli në pikalimin kufitar në Mërdar, është kontrolluar e pandehura dhe në çantën e saj janë gjetur shuma prej 5.000 euro, të cilat janë pjesë 22.000 eurove të pranuara rishfet. Bativuku ishte prokurore edhe në rastin Geci si i dyshimt për një vrasje. Qytetarët e Kosovës bashkëndjejnë me refugjatët sirian. Atyre u vije keq për mënyrën se si po trajtohen nga autoritetet e disa shteteve të Ballkanit Perëndimor. Disa nga ata e kanë përjetuar edhe vetë ndjenjen e të qenit refugjat. Pamjet me refugjat sirian e afgan që ka mbuluar botën ka kthyer në kujtesë të shqiptarëve të Kosovës, kohën kur në vitet 1998-1999 u detyruan të lëshojnë vendin dhe të kërkojnë strehë shpëtim në për shtetet e huaja. Ata bashkëndjejnë me këta fatkeqejt pasi vetë kanë përjetuar në lëkurën e tyre të qenit të refugjat. Qytetarët e Kosovës nuk pajtohen me trajtimin që po u bët atyre nga Maqedonasit, por as nga Bullgarët e shtetet tjera të Ballkanit Perëndimor. Ata thonë se trajtimi që po u bëhet këtyre refugjatëve shkelje të drejtave të njeriut. Atë historinë që ka përjetojnë ata tani, e kemi përjetuar na para 16 viteve. Na e kena përjetuar dhe e kena po mirë, sa vështërsi dhe zori madhështë, me e shumë vendin tonë në prej një agresore që shka qenë Serbia. E është shkelje e të drejta, shkelje themelore e të drejta të njeriut, që është para par me konventa ndërkombëtare. A i shtet i cili nuk ka mundësi t'i pranën refugjatët, a i du të kërko ndim prej të tjerve, jo t'i terrorizon ata. Qure ku këmë në nëmë, që? Në blatës ka përjetu aty, të merin, edhe gjarpi u kanë lëshu, që ku nëmë, që? Kjo ka përjetu aty. Rasti t'yne na kena përjetu, popli Kosovës ka përjetu ato zonë. Ata njështë dohet më strehuet. Dohet me edhon leja dhe më shkuhe ku kanë dëshira ta dhe ku shka mënësi shteti me ndihmua të një. Në Kosovë ka muaj që refugjatët nga Siria përdori një pjesë të Gjilanit për të kaluar në Preshev, pre nga më pas të udhtojnë drejt Hungaris. Presheva dhe sot ka pranuar një fluks të madhe refugjatësh, ndërko që në Shqipëri janë mobilizuar për të pasur nën kontrol gjendje në rastin një fluksi eventuale refugjatësh. Komuna e Novobërdës vazhdon të përballet me pamundësi të mjaftueshme për të investuar në projekte konkrete për përmirësimin e jetës së qytetarëve të saj. Kështu të paktën thot kryetari kësaj komune, Svetislav Ivanovic, në një intervistë për Tribuna Channel, duke adresuar kritika drejt pushtetit qendror. Qeveria e Kosovës duhet të bëjë më shumë për qytetarët e saj përmes ndarjes së buxheteve nëpër komuna. Kështu vlerëson kryetari i komunës së Novobërdës, Svetislav Ivanovic, në një intervistë për Tribuna Channel, duke shtuar se buxheti i ulët po i pamundson investimet në këtë komunë për përmirësimin e jetës së qytetarëve. Po vidhet buxheti i komunës është më i ulët se sa ka qenë pas nënshkrimit të marrëveshjes së 2011-s. Fatkeqësisht, buxheti është nënshkruar për më pak punëtorë se që kanë qenë. Do të thotë kemi punëtorë më shumë. Sa i përket investimeve kapitale, është ul numri i tyre për 100.000 euro në krahasim me vitin e kaluar. Për të përmbushur këtë boshllok buxhetor, kryetari banorëve të një qyteti prej 214 kilometrave katror, thotë se deri më tani janë mbështetur nga organizatat ndërkombëtare dhe prend mbështetje për projekte edhe më tutje. Nuk do të mundemi me ia dalë me këtë buxhet, nëse nuk na mbështesin organizatat ndërkombëtare. Janë mbi 340 punëtorë të punësuar në gjithë sektorët e komunës. Kjo komunë është përballur edhe me probleme të transportit për nxënësit e shkollave të mesme. Për shkak të mungesës së mjeteve financiare, më një shtator do të filloj viti shkollor dhe për të filluar mbar, kryetari Novobërdës Svetislav Ivanovic, thotë se janë përgatitur,
por nuk garanton qëndrueshmëri të kushteve për transport të nxënësve. Problemet kanë qenë dhe do t'jenë, sepse nuk kemi buxhet për mbulesën e nxënësve. E kemi në plan, çka mund të ndryshoj nuk di. Viti shkollor do t'filloj me 1 shtator, do të mundohemi ta bëjmë atë që na përket neve. Sipas tij, qeveria e Kosovës duhet të jetë më e përpjekur në mbështetjen e kësaj komune, duke porositur për më shumë për kushtem ndaj qytetarëve të saj. Monitori vendosur para Kuvendit të Republikës së Kosovës, dedikuar 1700 personave të zhdukur në luftën e fundit në Kosovë, është jashtë funksionit. Ndonse rallëherë ka funksionuar, qëllimi i tij ishte të paraqesë emrat dhe fotografitë të pagjeturve. Turistët të cilët vizitojnë vendin ton shprehin interesim që të kalojnë para pjesës ku janë të vendosura fotografitë të pagjeturve në rrethoja të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Mirë po ata nuk e kanë mundësinë që t'i shohin ato dhe në mënyrë digitale. Kjo sepse monitori vendosur para Kuvendit, i cili është i dedikuar për të paraqitur fotografi me emrat e atyre të cilët ende rezultojnë të zhdukur nga lufta në Kosovë, është jashtë funksionit. Edhe qytetarët po i shqetëson ky fakt, ata mendojnë se qeveria nuk do të merret me çështjen e të pagjeturve, por të tjerë mendojnë se këta friksohen nga shteti serb. Se o me sa di unë këtë fotografi i kam parë edhe ma heret, më të janë këtu, nuk di sa i kanë bo përshtypje të tjerve. Mirë po mu me bërëngos shumë këtë gjendje këtë në fotografive. A so duhet, mas pare duhet me gjithë këta gjetënit, këta vdeknit, si i kanë mytë, i kanë bërë shkjet, po këta nuk përdojnë me shku me... Së po këtë dojnë e rëpëshive. Da me thonë i kanë harru se nuk për interesën kërkve, veç për interesën lejkve dhe da me thonë karrika, për qeveri është fjolla. Për neve popull, na i në mësu gjithë që të me jikë, si gjithë. Ndonë se nga vendosja ti, ky monitor rallëherë ka funksionuar. Prang Gjetaj, kryetari Komisionit Qeveritar për Personat të Zhdukur, ka thënë në telefon për Tribuna Channel sa i monitor është vendosur aty me qëllim afaqshkurtër si zëvendësim deri në vendosin e përmendorës në oborrin e Kuvendit të Kosovës. Me qëtashmë është vendosur përmendorja, monitori pritet të shfrytëzohet për të shfaqur aktivitetet e Komisionit Qeveritar për Personat të Zhdukur dhe pritet të hyjë në funksion së shpejti. Edhe pse kanë kaluar 16 vite që nga përfundimi i luftës në Kosovë, ende mbesin të pagjetur mbi 1700 persona. Në vazhdim ndjekim lajmet ndërkombëtare të përfshira në blok. Policia franceze është duke marrë në pyetje një Maroken 25 vjeçar, i dyshuar për tentim sulmin e së premtës në një tren të shpejt francez ndërmjet Amsterdamit dhe Parisit. I dyshuari Ajub El Kazani, i cili është penguar në kryerin e sulmit nga pasagerët e trenit, thuhet të ketë lidhje me një lëvizje radikale islamike. Ai mund të mbahet nga policia për 4 ditë pa ndonjë akuzë. I dyshuari, i cili po merret në pyetje afër Parisit, ishte i njohur për autoritetet franceze, fal informacioneve të marra nga homologët e tyre spanjoll më 2014. Ai raportohet të ketë jetuar në Francë, në Spanjë dhe në Belgjikë, si dhe thuhet të ketë vizituar Sirin. Pas incidentit, masat e sigurisë në trenat e kompanisë Thalys janë rritur ndjeshëm. Pas një takimi të këshillit të saj të sigurisë kombëtare të shtunën, Belgjika ka thënë se patrullat e përziera franco-belge do të shtohen në trenat e Thalysit që lidhin qytetet e mëdha në Holandë dhe Belgjikë me kryeqendrën franceze. Patrullat dhe kontrollet e sigurisë gjithashtu do të rriten edhe në stacionet ndërkombëtare të trenave, si dhe do të bëhen më shumë kontrollet të valigjeve. Qindra emigrant kanë kaluar të papenguar nga Greqia në Maqedoni të dielën. Forcat e sigurisë janë dukur të kenë braktisur përpjeket për të ndalur kalimin e tyre në përvendin Ballkanik, në rrugë drejt pjesës perëndimore të Evropës, pas disa ditëve të kaosit dhe të konfrontimeve. Reuters ka raportuar se policia speciale maqedonase ka mbetur në vendet e veta, por ka bërë pak veprime për ta ngadalësuar rrjedhjen e vazhdueshme të emigrantëve, shumica prej tyre persona të larguar nga lufta në Siri dhe konfliktet e tjera në lindjen e mesme. Maqedonia pat shpallur gjendje të jashtëzakonshme të enjtën dhe pat mbyllur kufirin jugor ku emigrantët hynin në vend në rrugën e tyre për në Serbi dhe Hungari e pastaj edhe në shtetet e tjera të zonës Schengen të Bashkimit Evropian. Kjo situat ka krijuar skena të mjerueshme në kufi,
ku burra, gra dhe fëmi e kishin kaluar natën në qiellin e hapur me qasje të kufizuar në ujë dhe ushqim. Ambasada e Britanisë së Madhe në Iran është rihapur gjatë kësaj të diele pas afro 4 vitesh. Ajo ishte mbyllur në vitin 2011 pas mësymjes së protestuesve gjatë një demonstrate kundër sanksioneve të vendosura ndaj Republikës Islamike. Sekretari i jashtëm britanik Philip Hammond ka vizituar Teheranin, i shoqëruar nga një delegacion i shefave të bizneseve për një ceremoni për rihapjen e institucionit të diplomacisë, përderisa Irani gjithashtu ka rihapur ambasadën e tij në Londër. Hammond është i pari diplomat i Britanisë që ka vizituar Iranin që prej vitit 2003. Vizita e tij ka ardhur pak javë pasi Irani ka nënshkruar një marrëveshje me 6 fuqit botërore me synimin e kufizimit të programit të tij bërthamor kundrejt heqjes së sanksioneve perëndimore. Kjo ishte tëra për këtë ditartë natës. Miru pafshim në edicionet radhës, natën e mirë.